Shumë të dashur, vëlezër e motra, paqja dhe gëzimi Zotit Jezus qofshin me të gjithë ju. Po vihemi me njëherë në praninë e Zotit, jemi të mbledhur në emër të Krishtit. Dhe Jezu Krishti ka bërë një premtim, ka thënë ku dy ose tre janë të bashkuar në emërin tim, ose më mirë ku dy ose më shumë janë të bashkuar në emërin tim, unë jam aty në mesin e tyre. Ku ka gjë më të bukur se të kemi pranin e sigur të Jezusit në mesin ton? Ku ka lajm më të bukur, vlezër e motra, më thua, në lajmi më i hareshëm, lajmi më i mrekullueshëm që mund të ekzistoj në botë, është prania e Krishtit në mesin ton. Pse është lajmi mirë? Sepse prania Krishtit prurse, gëzim prurse, paqe prurse, është një prani që sjell çdo të mirë. Është një prani, një prani liruse, liron nga frikat, liron nga anë, liron nga sëmundjet e shpirtit. Krishti, vetë Krishti në mesin ton, Krishti gjallë në mesin ton. Prandaj me këtë gëzim në zemër, prania e Krishtit, të lutemi së bashku. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt, amen. Engjëlli Zotit ju fal Zojës Mari. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi.
Sancta Maria, Mater Dei, luto per me, peccatore, adesso nel figlio di Dio son. Amen. Ja, shërbetoria e hyjt. U bëftë me mua, si është fjala jote. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Sancta Maria, nëna e hyjt, luto për me peccatore, adesso nel figlio di Dio son. Amen. E fjala u bën njeri. E banoj në dhëne. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, luto për ne me këtarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Luto për ne, o shenja nëna e hyjt. Të bëhemi të denjë për premtimet. Të lutemi, hirin tënd, po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin tonë, që si kurse në lajmërimin e engjëllit na e zbulove mishërimin e birit tënd, Jezu Krishtit, në përmundime e kryq të ti, na udhëhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin tonë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë fillim ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë fillim ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë fillim ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt. Artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jepë sot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në të ndimë, por në lërë nga i keqi. Amen. Plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Sancta Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Jepua o pasosur, o shpirt shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhanti bujar, eja ti që mendje të shndrit. Ti ngushtica në ngushëllim bjen, zemra si mik vjen, të lodhën të njetë rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vap e luft ti e freskim, lotët ti terë zemra ngushëllon, drit hyjnore plot shenjtëri, na i shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus je ti gjithë shka dështon, natyrt njeriu gjës qëndron, që tjetë shenjt e si ti don, njollat hiq dan nga të pastro, në shpirtrat tan hiret rigo, varët e mëkatit na i shëro. E brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flak rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtat vanti që aq dëshirojmë, mundin ton t'i na e shpërble, në mëkat të vdesim t'i mos në lërë, bëj me ty në mshim t'gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cërtit të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet nën poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe o varros, zbriti në fer, të tretën ditë unë gjallë së vdekuri, unë gjithë të djathë të hyjt, atit të gjithë pushtetshëm, andej do të vijë të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë.
Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na jep fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, të bimë, e keqi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja i bekuar nëna e hyrit, të sen pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës dhe çoj në qiell të gjithërtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, dërgo Zot, o provani hyjnore, kush i ka kushtet të marrë oratet në dorë, sepse është bekim, e kështu në bashkim shpirtëror, si një familje e vetme, si një trup i vetëm, ta lusim këtë rozare. Në misterin e parë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Jezusi i tha Tomës, shtjere gishtin tënd këtu e që, shihi duart e mia, ma jep dorën tënd e shtjere në krahërorin tim, dhe mos i njëri që zbeson, por besimtar, zotëria im dhe hyjim. Ati yn që e në qil, u shenjë të roft e emryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qil, ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme, na jetë sot, na i falë fajet tona, falin ne fajtore tanë, dhe mos në lërë të bje në të ndim, por në lërën dhe i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, zotë, bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na e hyrit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë
ti barco tënd Jezusi. Shenqja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fillim të vdekjes. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenqja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fillim të vdekjes. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë per fruti barkut tënd Jezusi. Shenqja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenqja Marina, tashmë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e bi lavdëruar e nderuar zoja e bekuar nëna e hyjt. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, dërgo Zot. Po si të shenjtë në kishën të ndë. O provani hyjnore. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell. Jezusi i mori me vete nxënësi deri në Betani, çoi duart dhe i bekoi. E ndërsa po i bekonte, u nda prej tyre dhe u ngjit në qiell. Ata ranë përmbys para ti dhe adhuruan. Atëherë u kthyen në Jeruzalem dhe vazhdimisht ishin në tempull, duke i dhënë lavdi hyjt. Thot fjala e Zotit se Jezus i mori me vete nxënësi deri në Betani. Jezus i na merr me vete. Kur thot nxënësi, thot për ne. Jezusi na ka marrë neve, na ka afru te vetja. E thënë me fjalë të thjeshta, vëllezër e motra, Jezusi ka bërë hapin e parë. Ka bërë hapin e parë në dashuri. Ka bërë hapin e parë për të na takuar neve. Edhe ne në përngjasim të Jezusit, në përngjasim të zemrës e Jezusit, jemi të ftuar të bëjmë hapin e parë në dashuri. Amen. O ty në gjithë qiell, u shkrintërof të emrit, artë mbretëria jote, u bën vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe e bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Maria, hire plotë Zotin me ty,
e del cuore gli invito di sacrata, e del cuore frutti vora potente Gesù. Scentia Maria, nana e hud, luto per ne me cataret, tasche ne fil, te vdecchie son. Amen. Te fali mi mai, hier flotte sotte me tu, e del cuore gli invito di sacrata, e del cuore frutti vora potente Gesù. Scentia Maria, nana e hud, luto per ne me cataret, tasche ne fil, te vdecchie son. Amen. Te fali mi mari, hier flotte sotte me tu, e del cuore gli invite gita grata, e del cuore frutti barco tanti Jesus. Scentia mari, nana e huit, luto per ne me cataret, tasche ne fil, te vdecchie son. Amen. Te fali mi mari, hier flotte sotte me tu, e del cuore gli invito di sagrata, e del cuore frutti barco tanti Jesus. Scentia Maria, nana e huid, luto per ne me cataret, tasche ne fil, te vdecchie son. Amen. Gabdiati te biri te spiriti, in der war, soia de cuore, nana e huid. Zanna catterilsham, o Jesus im, nai fal me cate tona, nashpeto prei flacca se ferit, veçoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jerusalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë shpirtin shenjtë që zbret mbi apostujt. Kur erdhi dita rëshajve, të gjithë nxënësit ishin së bashku në të njëjtin vend. Atyre atëherë ju duken gjuhë si të ishin zjarri. E zonë vend nga një mbi secilin prej tyre. Të gjithë mbushën me shpirtin shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të ndryshme, ashtu si shpirti shenjtë i shndriste të shpreheshin. Shpirti shenjtë të dielën e rëshajve e shpjegon kështu dhuratën e gjuhëve të ndryshme. Thot, gjuhët e ndryshme janë shërbimet e ndryshme, shërbesat e ndryshme që ne bëjmë. Dhuntit e ndryshme që ne shprehim vëm në shërbim të kishës, në shërbim të bashkësis. Atëherë shpirti shenjtë është vetja tretë e trinisë shenjtë që është realisht një person. Një person është personi tretë hyjnor që vjen e banon në ne, ka gjetë banesën në ne, ka gjetë pëlqim në ne, ka gjetë kënaqësi për t'jetu në mesin e bive të njerëzve. Shpirti shenjtë është fryma e Zotit që ka fuqi të prek mendjen, trupin, zemrën e njeriut. Shpirti shenjtë mbështjell krejt qenjen tonë, mbush krejt qenjen tonë. Prandaj sa bekim vëllezër e motra është, ta gëzojmë këtë prani, edhe t'i përgjigjemi kësaj pranie me krejt jetën tonë. Nëse ne i hapim veshët e besimit, nëse ne i hapim sytë e besimit, nëse ne hapim zemrën tonë, do të shohim se ky shpirt shenjtë do të bëjnë mrekullitë e jashtëzakonshme në jetën tonë. Në gjërat e vogla të përditshme, në gjërat e vogla dhe të mëdha, Zoti do të bëjë vepra të mrekullueshme në ne. Shpirti hyjt është në ne, vëllezër e motra. Ne, tashmë, thotë Shën Pali, udhëhiqemi prej shpirtit të hyjt. Të lumet ne, që e kemi provuar praninë e këtij shpirti shenjtë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falem i mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hy, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë fitë mashtatashe për gjithmonë jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar Nëna e hyjt, zënë pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, dërgo Zot. Po si të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të lumturisë të mendojmë Virgjërin Mari që qenë ngritur në qiell. Virgjëra e papërlyer, pasi përfundoi jetën e vet toksore, qenë ngritur në qiell me trup e me shpirt, që të bëhej plotësisht e ngjashme me birin e vet Jezusin, fitimtarin mbi mëkatin dhe mbi vdekjen. Ky mister, vëllezër e motra, i ngjitjes së Zojës në qiell, na kujton se ne jemi krijuar për qiellin. Jemi krijuar për gjërat qiellore dhe gjejmë lumturi vetëm në gjërat qiellore. Gjejm lumturi në Zotin, vëllezër e motra. Gjejm lumturi vetëm në paqen e Zotit. Por dikush mund të pyes, a duhet t'i lëm gjëra toksore? A duhet të mos merremi as pak me gjëra toksore? Jo. Sigurisht ne kemi nevojë të punojmë, kemi nevojë të shkojmë në punë, të ndërtojmë shtëpi, të punojmë marra, e kështu me rrallë. Kemi nevojë të shërbejmë fëmijëve, fëmijët prindërve, kemi nevojë të shkojmë në shkollë. Por Zoti na mëson që të gjitha këto aktivitete toksore t'i bëjmë me një shpirt qiellor, vëllezër e motra, me një frymë qiellore. Pra, jemi të ftuar që edhe pse jemi në mesin e aktiviteteve toksore,
të gjitha aktivitetet tona toksore ti shenjtërojmë. Ti prekim me qielin, ashtu sikur se ka bërë Krishti. Krishti ka ardhur nga qieli dhe na ka sjell parajsën në tokë. Me praninë e tij na ka mësuar gjërat të shenjta. Na ka mësuar të shenjtërojmë edhe gjërat toksore. Prandaj, të kemi kujdes, besoj se Zoti na fton që të kemi kujdes, që të jemi më të vëmendshëm, që shpirti ynë mos të kalamendet në mes të gjërave toksore. Mos të nazër gjumi, duke grumbulluar pasuri, duke u marrë me punët toksore, duke ndërtuar, fituar toka të reja, gjëra të reja toksore. Por edhe nëse i bëjmë këto vepra, sa do shumë vepra toksore që të bëjmë, ti bëjmë, vëllezër e motra, me një shpirt përvojtërie, me një shpirt varfërie, me një shpirt të shkëputur, me dëshirën, si kur se thamë sot në mëngjes, për t'i bërë gjërat për Zotin. Nëse Zoti donë që ti të ndërtosh një jetimore, bëje se ka nevojë jetimet për mikpritje. Por mos ndërto hangar, mos ndërto pallate për vete, për fëmijet e tu, që pastaj nuk do t'i përdorin. Ndoshta as fëmijet e tu nuk do t'i përdorin. Ndoshta as familjarët e tu nuk do t'i përdorin. Prandaj, vëllezër e motra, ti bëjmë gjërat në Krishtin, për Krishtin. Sepse vetë fjala e Zotit thot se nëse nuk besojmë në birin e atit, në Jezu Krishtin që është birë i atit qilor, nuk do të kemi shpëtim. Sepse vetëm në emër të Jezusit Zot ka shpëtim. Kjo është e vërteta, vëllezër e motra. Na pëlqen, apo nuk na pëlqen, Jezu Krishti ka predikuar që të gjithë të pagzohemi në emër të atit, e të birit e të shpirtit shenjtë. Ne kemi vlerësim për të gjitha fetë, sepse nuk i njohim dhe nuk na takon të bëjmë një gjykim, sikur se sigurisht as fetë tjera nuk mund të bëjnë një gjykim për ne pa na njohur mirë. Duhet të jenë brenda, duhet të dinë historinë tonë mirë, duhet të dinë çfarë ka bërë Krishti për të dhënë një mendim. Por unë ditë ju them, sepse brenda fesë time unë jam dhe e njoh mirë, di t'i them çdo njeriu vullnet mirë, se vetëm në Krishtin ka shpëtim. Vetëm i lumi Jezu Krisht ka vdek në kryq për mëkatet e njerëzimit. Dhe ky Krisht ka thënë se nëse pagzoheni në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt, do të shpëtoheni. Kush nuk do të pagzohet, ka thënë, nuk do të shpëtohet. E kjo është e vërteta që ndoshta duhet ta predikoj më me forcë, duke filluar nga papa e deri tek unë që jam i fundit. Kush nuk pagzohet, nuk do të shpëtohet, ka thënë Krishti. Dhe e provojnë në shpirt ata që janë të kalamendur me mëkate, me probleme. Kush është në mëkat e kupton se është në mëkat, se shpirti i shenjtë ja bën të kuptojë. Prandaj hapi parë që Zoti të fton, kushdo që ti të jesh, është të lësh mëkatin. Të provosh sa bukur është të jetohet me shpirtin shenjt, në dritën e Zotit. Kurajo pra. Sepse është e mundur të jetohet i lirë nga mëkati, e vetëm Krishti, nëse biri do t'jo bëjë të lirë, thot fjalë vetë Krishti, me të vërtetë ju do t'jeni të lirë. Të kërkojmë pra shpëtimin, vëllezër e motra, se është më urgjente shpëtimi. Jo doktrinat, jo fetë ndryshme, por shpëtimi në Krishtin Jezus. Amen. Shpëtimin, vëllezër e motra të kërkojmë, shpëtimin e shpirtit, sepse mund të mbledhim, mund të fitojmë, mund të bëjmë karrierë, mund të na duan gjithë bota, por nëse nuk jemi të shpëtuar, nëse nuk jemi të pagzuar, nuk vlen. Amen, dashë Zoti që shumë shpirtra të kthejnë, edhe të feve të tjera, dashti lumë Jezu Krisht që të kuptojnë se Krishti është e vërteta, rruga dhe jeta.
Kë krisht ka për t'jo frymzu vlezër e motra të gjithve. Kurajo, kurajo, ju e shini, edhe ju me sy tuaj e shini ku ka jetë. Unë ftoj edhe ata që janë të feve të tjera, ti hapin sytë e të shojnë se Jezu Krishti është jeta. Aleluja, aleluja. Vazhdojmë të lutemi, unë dua ta lus këtë pjesë tjetër të rozares, këtë dhjetëshe, që të hapen zemrat tona të shojmë gjërat e qielit, se vjen dita vdekjes një ditë. E nëse jemi kalamendur me toka, me pasuri, me ngatresa, me probleme, gjithë çka do ta lëmë, vetëm gjërat qillore mbesin, vëllezër e motra. Vetëm virtytet mbesin, vetëm hiri i Zotit mbetet, vetëm ai që ka zgjedhur Krishtin do të jetojë për amshim. Amen. Ati në që jenë qilë, u shëndroft emrit, artë mbretëria jote, u bënd vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne i fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndjezë. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezë. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, të i bekuar fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, të bekuar jemi të gjitha gratë, të i bekuar fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, të bekuar jemi të gjitha gratë, të i bekuar fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, të i bekuar fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar është fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të në Jezusit. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashe në fil, të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë të dëruar dhe dëruar, soja bekuar në najdi. Zën pa mëkat të rjedhshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjel të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, lutu për ne. Dërgo Zot apostujt të shenjtë në kishën tënde. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të lumturisë të mendojmë kur orëzimin e Virgjërës Mari. Në qiellu duk një shenjë madhërishme, një grua e veshur me diell, me hënën në këmbë,
në kryekezën me 12 yje. Atëherë dëgjova një zë të fortë që vinte nga Froni, ja tenda hyjt me njerëz. Ai do të fshijë çdo lot nga sytë e tyre. As vdekja mës do të jetë, as vaj, as ofsham, as dhimba mës do të ketë, sepse bota më parshme mori fund. Sa i bukur kjo mister, vlezër e motra, kur orëzimi i Virgjërës Marisi mbretërish e qelit dhe dheut. Na kujton kjo mister se Zoti kur orëzon çdo vepër të mirë, shpërblen çdo vepër të mirë që ne bëjmë. Sigurisht. Por, isha i frymzuar me të vërtet në këtë moment edhe për t'ju thënë diçka të bukur. Nëse unë ju bëj pyetjen, a jeni të lumtur? Kjo pyetje vlen për të gjithë. Por sidomos persona që ndjekin fe apo doktrina të ndryshme. Pyetja që ju bëj unë sot me gjithë zemrë është, a je i lumtur? Nëse ti nuk je i lumtur, nuk e ke gjetur akoma fejnë e vërtet. Akoma nuk e ke takuar Zotin, sepse kush takon Zotin është i lumtur. E përsëri e bëj këtë pyetje, përveç se a je i lumtur, ti mund të më thuash jam i lumtur, mua. Mund t'ju thuash familjarve të tu jam i lumtur. Mund t'i thuash rrethit tëndë se je i lumtur, por nëse nuk je i lumtur, zemrën tënde nuk mund t'a gënjesh. Atëherë çfar ndjek ti? Çfar është feja jote që nuk të bën të lumtur? Unë nuk besoj në ato predikues, qofshin prifta, qofshin hoxha, që nuk janë të lumtur. Çfar më intereson ose pastora protestantësh, që më intereson mua se predikon Krishtin, a predikon Kuranin, a diçka tjetër, nëse nuk është i lumtur, nuk është i besueshëm, sepse po predikon gjëra që nuk e kanë bërë të lumtur, dhe nuk është i besueshëm për mua. Unë e kam takuar Krishtin. Krishtin, qysh se e kam taku, ma ka bëj jetën teme të lumtur. Nuk më ka heq vujtjet, vlejzër e motra. Ndoshta nga një herë mi ka shtu edhe shumë nga një herë. Por jam i lumtur. I besoj këti Krishti sepse e kam taku edhe më ka bët lumtur. Nuk mund t'i besoj diçkaje që nuk më bën të lumtur. Sepse Zoti na ka kriju që t'jemi të lumtur. Na ka kriju që t'jemi të lumtur, që shpërthejmë nga gëzimi, kemi një jetë plot me energji, plot me fuqi hyjnore, brenda nesh. Si mund t'i besoj një feje që më bën të trishtuar, që më mbyll në vetë vete? Unë i besoj një feje që më hap, e në fen ku jam, në fen katolike, kam gjetur horizonte të reja, kam gjetur lumturin, kam gjetur plotësin, edhe mes kryqesh, edhe mes kundërshtimesh, edhe mes vështirësish, por jam i lumtur. Nuk predikoj një doktrinë, vlezër e motra, predikoj Krishtin, që është jeta ime, është plotësia ime, është gjithë çkaja ime. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roft emrit, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme e jepni ne sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në pendim, por na lejon nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë
dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashme në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashme në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar Bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti, e bekuar jembi të gjitha lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Lavdiati të birit të shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt, zën pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, dërgo Zot, tani hyjnore, të shpërblysh, nëna e mëshirës, të ëmbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bite evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata sy të mëshirshëm të tu, si Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie, na e ka, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Një aty, gjithë vëlezërit e motrat të besimeve të ndryshme, që lusin rozaren me ne, aty ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emriut, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të birë në të ndimë, por në liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezo se. Shëntja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka që në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Të lutemi. Lutu për ne, o shenjtja nëna e hyjt, të bëhemi të denjë për përfitimet e Jezu Krishtit. O hyj gjithë pushtetshëm dhe jam shuar që në ndikimin e shpirtit shenjt e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja jam shuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Zemra e Krishtit, Zotit ton. Zemra Zojës nënës son. Nëna Jeruzalemit të ri. Dërgo, Zot. O provani hyjnore. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin.
Është paqja ime që unë ta jap, është paqja ime që unë ta jap, është paqja ime që unë ta jap, të njëjtën paqe që Zoti ma jep. Shalom, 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 paqja me ty. Shalom, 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 paqja me ty. Të dashur vëllezër e motra, ju ndihmoft kjo lutje që kemi përjetuar të gjithë së bashku. Unë ju uroj me të vërtet çdo bekim në Zotin Jezus dhe çdo të mirë. Ju përshëndes me gëzim në zemër, duke ju kujtuar që të kurorzën e mëshirës hyjnore. Qoftë lëvduar Jezu Krist.